E djali i vogël i shkun pijame tengu. U thash vetë me veti, mjera nona, një orë thënë komt. S'u kum di që mos e krojt. I rrehin, i vesin diçka, gjonë s'gjetën në shpi. Shumë më bukur mos. Për që kem, për më në mytë, më në masakru ju kur. Po që e boni Zoti më ra kurbona për Kosovën, mas Reçakit, ke punë e madhe në Reçak, e për Rugova përfundoj, se ra baba me djem pa kujtushëm, pa të njëshëm, kurbona bre, kurbona bre, së gjalli ke mytë Reçakin e herë, apo shkatutën e masakru. A këtu në ju ka nëjë zoni 100 metra, pasha Allahin. Edhe Rustën edhe Sulmonin e kënë qu të kombi. Edhe ka thënë këqyri ushtarien, edhe ju jeni ushtarë, edhe ju bëni qështu. E po kujtoni që jo Kosova juja, e jona. Edhe ja kanë ngulë Sulmonit thikën në qafë. Edhe pas ka bo uf njën, e ka nëjë e zonja shpjes. Sa ja dorëzu ka thënë edhe në mbysë në do me këqyrsha pa bëhet. Edhe ku kanë po, kjo familje që ja hi Rusta me djem, këta kënë dasht mu lujt me shpirt, po shka u murë, bëcë Rust pa faj. Po ata vetë kënë pas gati që mu gri krejt, po kur u mush numre e bonën që she patën ata, po Zoti pështoj ata, këta shkun kurbona.